nis një program i ri artistik në cirkun kombëtar. Një program i quajtur Guidi, i cili vjen në bashkëpunim me drejtorinë arsimore rajonale. Projekti do zhvillohet në formën e një konkursi ku pjesëmarrëse do të jenë 60 shkolla të ciklit 9 vjeçar, ndërsa për drejtorin e cirkut Kujtim Dumi, projekti do të jetë një mundësi që nxënësit të testojnë njohuritë e tyre, jo vetëm në kërcim, por edhe në histori dhe gjeografi. Ky projekt titullohet Guid, është ideuar nga Cirku Kombëtar dhe do të realizohet nga bashkëpunimi ynë me drejtorinë arsimore rajonale. Në këtë projekt përfshihen të gjithë shkollat e ciklit 9 vjeçar, 60 shkolla të kryeqytetit. Është një projekt më shumë artistik në cilin do testohen dijet e nxënësve në 4 artet bazë, në aktrim, koreografi, muzikë edhe në artin e cirkut. Gjithashtu gjatë konkursit do testohen dhe dijet në jo themelore, po mesatare në histori dhe në gjeografi. Projekti do të zhvillohet në dy faza. Faza e parë nis në muajin mars dhe përfundon në maj, nga ku do të përzihen 30 shkolla. E faza e dytë është ajo përfundimtare ku do të shpallen dhe fituesit.